Covid-19 pushton institucionet e drejtësisë në Vlorë. Në gjykatën e shkallës së parë dhe në prokurori janë shënuar disa raste me Covid-19. Denoncimi ka mbritur në televizionin 6+1 Vlora nga një punonjës në institucionet e drejtësisë në Vlorë. Në letrën drejtuar televizionit ton, punonjësi I cili kërkon të mbetet anonim, apelon që institucionet e shtetit dhe të shëndetësisë të marrin masa për të mbyllur gjykatën dhe prokurorin për shkak se aty ka punonjës të infektuar. Madje sipas denoncimit janë infektuar me Covid-19 sekretare, gjyqtar dhe pastruese. Punonjësi shpreh se ndihen të rrezikuar dhe janë të shqetësuar edhe për familjarët e tyre. Sillim të plot mesazhin e mbritur në televizionin 6+1 Vlora nga punonjësi një prej institucioneve të drejtësisë në Vlorë. Përshëndetje. Dua të ndaj me ju një shqetësim në lidhje me pandeminë. Në gjykatën e rrethit gjyqësor Vlorë, prokurori gjithashtu thuaj se mbi 50% janë të infektuar me Covid dhe asnjë nuk merr masa për mbyllje. Jemi njerëz që punojmë aty brenda dhe jemi në rrezik. Sekretar, gjyqtar dhe pastruese janë të infektuar dhe po përhapet në mas. Lutem të publikoni që shteti të marr masa për mbyllje, pasi jemi të rrezikuar ne dhe familjarët tan. Dërgoni gazetar, ju lutem, dhe publikojeni si lajm. Ndoshta në këtë mënyrë gjejmë një zgjidhje. Faleminderit, anonim të lutem. Tashmë mbetet që institucionet të verifikojnë situatën, si dhe të marrin masa me qëllim që të mos përhapet edhe më shumë Covid-19, nëse realisht situata është kështu siç pretendon punonjësi I organit të drejtësisë.